Prej veprave shumë të rrezikshme, rrezik shumë i madh, i cili e ndon burrin dhe gruan, ja shkatron dokujt familjen, ja shkatron dokujt nderin, ja cenon nderin, pasurinë, i shkatron safet e muslimanëve, ja prish dokujt trupin, ja shkatron dokujt shëndetin. Kjo është si. Mirë po, nëse ky njeri ban çuditëra, sikur që ka thonë Imam Shafia, nëse ecet dhe mbi deti, edhe fluturon, mirë po ja peshojnë punë, si ka me Kur'an e Sunet, kjo është shejtan. Kjo është dreç, kjo është ribas ka të thush për. Prej falzorve jemi në zor. Shiqoni xhamatin ndershëm. Kjo pyetje që ka ardhur, do ta ndëgjoni një përgjigje shumë në elaborat shumë shkurt, po kam dëshirën që me zemër ta ndëgjoni dhe ta futni në vepër, që mos vuhet prej këtive. Kjo përgjigje ajon për shërim është përgjigje më e shkurtë se e shkurta. Kjo don me has me abdes, me i fal 5 vakte të namazit, me knu Kurane o me përmend Allahun, nëse falqorja mundet me deportu të ti, has të une. Vetëm këtë element merreni. Kush smuhet prej sehirave, kush smuhet prej agrakeve, kush smuhet prej gjinave, kush ka trem, kush ka stres, ka se zgjumi natën, kush qahet në zgjandër, kush i ka këtë shqetësime, kush ka probleme psiqike, shpirtnore, kush ka neuropsikiatër, ai që se përmend Allahun subhanahu wa taala. Qoftë musliman apo jo musliman, normalisht jo muslimani më shumë, po edhe muslimani që nuk e përmend Allahun gjithashtu. Andaj një ilaç që është më i dobishëm se këtë ilaçet e neuropsikiatrave të botës. Përmendë Allahun vazhdimisht, mëngjes edhe mbrëmje, ditën dhe natën, kur ti je duke ecë dhe kur ti je ulur. Mos u ndal duke përmend Allahun subhanahu wa taala. Ti je i bindur se përmendja e Allahut do ta shton imanin tan, do ta forcon zemrën tonë, do të bëhesh musliman më i mirë. Do të vjerë turp ta bësh në gjuna kur ti e përmend Allahun subhanahu wa taala vazhdimisht. Mbrojtja prej sihrit bëhet më së miri me leximin e Kuranit. Sikur që ka në hadith, për leximin e surës Bakara. Fa innaha baraka wala tastati alayhi batala. Sikur që ka në hadith, lexon surën Bakara se në ta ka bereqet dhe nuk mundet si e bazët me bakurgjar. Pasaj në mi kry dhe me thonë gjithët obligimet namazet që ka i ki në regull, dhikrin e sabajt edhe me thonë edhe të akshamit regullisht, sa më tepër fjallën la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, edhe mi u largu dhe me thonë harameve. Këto e në thonë gjana që ka të mbrojnë në thonë prej sihrit. Normal, mas shumë të du të me pas kujdes para si me flejt. Prandaj të kalumen, shejtani i të regon edhe ky që ka të pytë të që ka e menën a jote. Kur ke le, që ta që të vesin ty për letër njëftim të njonës, edhe kur ke le, këta lypin njonën atyne. Këta e sihirbase, këta e shejtana, këta e bashkëputor të shejtanve. Qaj që të lyp, kur ke lind, që ka emrin në jote, që ama po të vinë ty në jeme. Këta janë për me qu gjinin e vetë të ti. Edhe me të bomës e në sirë. Edhe t'japin letra, edhe të thot digji notën e parë që kaqë, edhe ma se hypit i përmija t'i timit, si ku këta drogerashat e marihonës. Edhe kuj me najt aty në qitë herën që të nishin, ledzo që të amen, qitë dyshin, ledzo që të amen, qitë treshin, që të janë klasike sihir.